Bejgjet Pacolli është deputeti më i pasur në kuvendin e Kosovës në bazë të deklarimeve të bëra në Agjencinë kundër korrupsionit. Bejgjet Pacolli, deputet e biznesmen i njohur, në deklarimin e tij të pasurisë për vitin 2024, ka dokumentuar se posedon 67 pasuri të paluajtshme. Pacolli në deklarimin në Agjencinë për parandalimin e korrupsionit ka njoftuar se vetëm një objekt afarist i tij kap vlerën e 42 milion eurove. Ai ka deklaruar si pasuri të luajtshme 8 vetura. Pacolli ka aksione në gjithsej 28 kompani, ndërkaq si pag vjetore nga kuvendi i Kosovës, ai ka deklaruar 19.000 euro.